Trajneri i kombëtarit shqiptare Silvinho ka rrëfyer në një intervistë ekskluzive për televizionin Klan eksperiencën e Europian dhe rinovimin e kontratës me Kuqezind. Tekniku thot se tashmë synimi është kualifikimi i Kuqezindve në botrorin e ardhshëm. Me Silvinho bisedoi gazetari Erion Tove. Mister, faleminderit që pranuat këtë intervistë. Jemi thuajse një muaj pas Europianit të Gjermanisë. Unë besoj se ju i keni analizuar edhe një herë ndeshjet. Tashmë me mendje të ftohtë, çfarë do të kishit bërë ndryshe në Gjermani? Erion, grazie mille per la intervista già. Erion, ka ardhur momenti të flasim për gjithçka ka ndodhur në këtë një vit e gjysmë punë. Një cikël i parë rrugtimit që kemi bërë bashkë, një rrugtim shumë i bukur. Të shkosh të luash për herë të dytë në finale dhe një Europiani është diçka historike. E dim të gjithë, edhe njerëzit që nuk është e lehtë të arrish deri atje. Por kur arritëm gjetëm një grup të fortë dhe të vështirë. Io era contento in questo senso. Por unë isha i kënaqur për këtë. Të përballesh me Italinë dhe Spanjën që fitoi këtë herë, si dhe Kroacinë, një skuadër e jashtëzakonshme. Në fakt pas ndeshjeve është e lehtë të bësh analizën. Sigurisht ka gjëra që duhet ishin bërë ndryshe, por unë shkova me mendimin që të përfaqësonim sa më mirë një komb. Dhe siç u kisha thënë lojtarëve, ne me çdo kusht duhet të ishim në lojë në çdo ndeshje. Come lo ha detto il calciatore tutte le volte, rimanere in gara. Me Italinë bëm mirë. Kroacia edhe mund të kishte fituar. Ky është një kampionat i vështirë dhe me shumë rreziqe. Çdo gabim është një gol i pësuar. Jam shumë i kënaqur me futbollistët, por sigurisht gjithnjë ka diçka për të përmirësuar. Ndryshuam modulin për ndeshjen e dytë duke shtuar një lojtar në mesfush, por në përgjithësi kemi bërë shumë mirë. In senso generale abbiamo fatto molto bene. In campo personale. Në fushën personale, por edhe në drejtimin e kombëtarëve, çfarë keni përfituar? Cilat janë mësimet që na dhan finalet e Europianit? Abbiamo imparato tantissimo. Kemi mësuar shumë, eksperiencë shkëlqyer. Si bashkëpunëtor kam qenë në kombëtaren e Brazilit në botrorin e Rusisë. Edhe Europiani ka një nivel të njëjtë. Në çdo ndeshje, ne kemi një skuadër të re me lojtarë 19, 20, 21 vjeç. Kjo është e bukur. Kemi luajtur kundër lojtarëve dhe skuadrave shumë të forta. Të shkosh atje është një luks, por ne ishte çmenduri. Në kampin personal mora shumë. Çdo gabim të kushton shumë sepse ky është një nivel gare shumë i lartë. Lojtarët e dinin mirë këtë. Këtu nuk lejohet të gabosh sepse pëson dhe del më një herë jashtë loje. Është një eksperiencë e madhe edhe për lojtarët. Niveli i përqendrimit ishte shumë i lartë. Finite. Dhe natyrshëm pas finaleve erdhi edhe rinovimi i kontratës. Besoj se keni dashur që të përqendroheni fillimisht tek Europiani, më pas të mendoni për rinovimin, që besoj se nuk kishte diçka e vështirë për të arritur. No, in absoluto, no. Veramente no. Jo, absolutisht jo. Në fakt ishte një dëshirë federatës dhe e jona, por në mes ishte Europiani. Kemi logjikuar mirë të dyja palët, si federata ashtu edhe ne si staf. Mendimi joni ishte të punonin fort për Europianin, për të shmangur edhe gabimin më të vogël, në mënyrë që të mos humnim përqendrimin. Gjëja më e rëndësishme në atë moment nuk ishte as federata dhe as stafi jon. Ishin futbollistët, ishte një komb i tërë. Ishin 3 milion këtu brenda dhe 10 milion jashtë Shqipërisë. Për ne si staf është një avantaj të vazhdojmë punën përpara pas një rezultati të mirë. Noi non partiamo oggi dal zero. Sot ne nuk nisemi nga zero me kombëtaren shqiptare. Sot ne nisemi nga më shumë se 50% njohje të ekipit dhe lojtarëve. Tashmë duhet të përmirësohemi, të shkojmë pas shumë futbollistëve të tjerë që mund të na shërbejnë. Ne jemi të kënaqur pasi njohim Tiranën, federatën, njohim shqiptarët, kështu që rinovimi për ne ishte i lehtë. Lavoro cominciato, ricominciato. Tashmë rinis puna, por me ndeshjet e Ligës së Kombeve. A keni një ambicie për këtë garë apo këto ndeshje do të shërbejnë si përgatitje për kualifikueset e botrorit, që është një qëllim shumë më i rëndësishëm se sa Liga e Kombeve? C'è un sogno. Ka një ëndër, një dëshirë dhe një objektiv për të shkuar në botror, por ndërkohë kemi një kompeticion të rëndësishëm si Liga e Kombeve. Unë nuk e konsideroj si një moment kalimtar për të marrë eksperiencë apo për të përgatitur. Objektivi i parë është të përmirësojmë skuadrën, të gjejmë lojtarë të rinj. I andare indietro sempre il calciatore è una nazionale. Kjo është kombëtare dhe si e tillë është e hapur. Nëse ka një lojtar që na shërben, atëherë ai do të vijë. Liga e Kombeve është e vështirë dhe kemi një grup të vështirë me Ukrainën, Gjorgjinë dhe Çekinë. Ne do të luftojmë për çdo pikë. Nuk do të jetë lehtë, por ne do të futemi në çdo ndeshje për të fituar. Pensa që ci sta un Dhe pas Ligës së Kombeve vin kualifikueset e botrorit. A keni një plan për të ndryshuar diçka në skuadër, ndoshta një mënyrë tjetër loje apo mentalitet tjetër? Cili është mendimi juaj tani për tani? Jo penso che qualcun miglioramento sempre. Unë mendoj se ka gjithnjë vend për përmirësim. Për te modulit ne kemi një bazë të mirë. Praktikisht 70 apo 75% të grupit e kemi, por kemi lojtarë që vinë me shumë eksperiencë pas Europianit që e njohin mirë rrugën. Lojtarët kanë kuptuar një gjë që për mua, për federatën dhe për Shqipërinë, ajo që nuk negociohet për te modulit, eksperiencës, lojtarëve, cilësisë teknike, ajo që nuk negociohet është zemra dhe shpirti i skuadrës. Lojtarët e dinë që këtë duhet ta kenë si në stërvitje ashtu edhe në ndeshje sepse kjo na çon në Europian.
Dëshirën dhe shpirtin e skuadrës e kanë kuptuar edhe njerëzit që shpirti dhe zemra është aty në fush. L'anima e il cuore sono lì. Mister, ju falenderoj shumë. Magari ti ringrazio tanto per l'intervista.